Një peshkaqeni madh, që peshtonte mbi 650 kg, mësohet se është kapur nga peshkatarët e Durrësit në thellësitë të Adriatikut, përballë grykderdhjes së lumit Vuna. Peshkaqeni u kap nga anija Gerard, në një thellësi prej 155 metrash në ujë. Kapiteni i anijes, kaplan Rama, ka treguar momentet e kapjes së peshkaqenit gjigant nga peshkatarët. Ai thot se peshkaqeni po tetonte të gryente rrjetën dhe se është i pesti peshkaqen që ka kapur dhe më i rrezikshmi. Si zakonisht është i mbar, anijet largojnë larg thellësi të mëdha, kupton? Edhe anijet e mëdha gjujnë me trata fundore, ishin 13 milë larg nga bregu në drejtim të derdhes Vunës, 155 metër ujë. Kohën kur i ra shpesia njës, diktuam se diçka e rënd ka rate, edhe nuk i dham gas, po e viruam me vinqë. Pam që që rajnë peshka qenë të përgjëzikën, me kujdesin më të mathe e hipëm kuvertë. Por nga ana tjetër, dhe pse peshkatarët përballen me shumë vështirësi, Rama thot se nuk vlerësohen sepse shitjet e peshkut kanë rënë ndjeshëm dhe janë me të çmime të ulta. Gjithatë si kredit, ku vje puna këtu ta marrë me 800 lekë kilën. Peshku ka çmimin shumë të ulët, me thonë drejt, peshkatar bujnë drejt. Nuk është hera e parë që në rjetat e peshkatarëve dursak vijnë specie të tilla që konsiderohen të ralla për ujërat shqiptare.